Një tjetër takim të zhvilluar po në këtë stadium në ligën e fatosëve, ndeshja e mbetur e grupit B të ligës rajonale të Prishtinës ndërmjet Prishtinës dhe Kurdës përfundoi me fitoren e këtij të fundit me rezultat 2-0. Skuadra e shkollës së ish futbollistëve të mirë njohur Mehmet Kurda shënoi fitore me golat e Muhamet Dubovcit në minutën e 14 dhe të Vigan Selmanit në të 54-ën. Kjo fitore mban në pozitën e parë skuadrën e Kurdës për pjesën vjeshtore të kampionatit në Kosovë.